Mirë ato pozicionin. Loja po fillon për 5, 4, 3, 2, 1. Pak më lart. Loja starton. A do të arri lezja të jetë më sakt në hedhjen e lugëve? Fytyra e... Jo, më lart, dorën. Lugën edhe pak përpara. Fytyra e kafes turke në Kosovë në koncentrim maksimum. Gjujtja e parë. Tentimi i parë i pa sukses shumë për lezën. Si top ping Pak më pong lart, po ço ka. dorën. Ashtu. Më lart, në rregull. Ma përpara, lugën e kishë. Ja, dhe tentimi i 4 dhe i sakt. Edhe tentimi i 5. I sakt për lezën. Arrin lezja të fitoj këtë karë për skuadrën e legjendave. Të dashur miq, rikthehem nga një pauzë e shkurtë e marketingut për të vazhduar një sfidë shumë interesante. Le ta shohim se cila është loja e radhës. E pam edhe sfidën e radhës, prezantimi i radhës është loja, është hedhja e lugës. Trimi i pari. Po, nuk ke drejt me lëshu ma poshtë se kjo. Ma lart. Loja po fillon për Kohën 5, nuk e kitë limitu. 4, 3, 2, 1. Loja starton. E lëshon tentimin e parë. Ma lart. Ta shohim se çfarë të bëjë në tentimin e dytë trimi. Edhe pak ma përre. Ju lusë për qetësi që të ketë kohë të koncentrohet maksimalisht. Ja, dhe tentimi i tretë i dështuar. Ja, tentimi i katërt i suksesshëm. Edhe një round. Roundi i parë. Një pikë deri tani për trimin. Një shënim. Trim për qëndrim. Edhe hedhja e 6 e dështuar për trimin. Edhe e 7. Vetëm një shënim deri tani. Edhe një i ka mbetur trimit dhe vetëm një shënim në fund. Vetëm një shënim.